بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله عز وجل لافدرويم ما تافرين دروم وتم بريتين ديم وذفالي كركويم تشمويم سنك مريتان تاضروات أسكش متدريت بروش اللهوت i cili është një dhe nuk ka shok, dhe dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është të rëbë dhe i dërguar i ti, paqja, mëshira, bekime të Allahut azza wa jalla qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Do të vazhdojmë me lejen e Allahut azza wa jalla në komentimin e një ajeti kuranor, cili po ashtu rregullon një çështje shumë më rëndësishme që e ka prekupuar njerëzimin qysh prej fillimit të tyre dhe vazhdon të prekupon dhe besoj do të jetë gjendja e tillë deri sa është toka me njerëz. Çështja e dunjos, e pasurisë, e onës materiale, nga se po thuaj se çdo herë në këtë çështje janë dy ekstreme, një ekstrem që shkon edhe jipet mas dunjas, e fillimi dhe fundi jetë edhe vdekja për të është dunjaja, këtë dunjaja kanë fjallin, pasurit, të mirët materiale, knatësit e kësaj të bote, edhe sikur nuk shep për tej saj asgjë, sa që ka rrit në atë shkallën që me shenjtëru çështjen e materiales, dunjas, knatësive, kështu më radhë. Mirë po, kemi edhe onën tjetër të cilat e shohin se sherri i njeriut, belaja dhe çdo e keqe, është në dunjan, knatësinë e të, dëfrimin me të, e kështu më radhë. Dhe në mesin e këtyre dy ekstremeve, si në shumë çështje të tjera që ndron Islami, i cili jep secilit vendin e vet duke i balancuar gjërat, ka mundësi dikush me thonë se po feja Islami më tepër flet për ahiretin, edhe më tepër flet për botën e përtejme, për xhenetin, xhehenamin, dënimin, shpërblimin e kështu me radhë, e më pak flet për dynjan. Do shta ka mundësi edhe me qenë e vërtet. Mirë po, duhet me kuptu se balancimi i gjërave nuk është gjithmonë mi adhon gjërave hakon 50-50. Se nuk është gjithmonë kjo çështje e barazi. Nga se njeriu e ka të mbjellur në vetën e ti që tjetë i dhënën pas dunjas, pas knatësis kësaj bote, pas të mira materiale kësaj bote, që në qovë se të ishin ardhë ajetet apo hadithet, dhe më thonë me të përgjysëm, me folë për dyjat apo me nëzit në dyjat, realisht si kur e kishtë e bërë dunjan qëllim e ahiretin ndoshta vetëm si mjet, a qështja është e kundërt. Pra thjeshtë për me balancu gjërat, që këtë natyrshmëri që Allahu Azzele ka kriju njeriun, dhe më thonë që e dënë këtë dunja dhe në zhëdhonë basojna, me e barazpeshu pak qështjen, është dasht me i nëzit, dhe më thonë për akheret më tepër dhe me të regu se aja është finalja. Ndoshta me ne sharu këtë që po flasë më në e marrë dhe një shembull tjetër me të regu se mesetaria dhe barazia nuk do të me thonë gjithmonë me qenë 50-50. Në qofë se Allahu Azze u Gjell ka nëzit dhe pejamberi sallallahu alaihi wasallam se ka më te për shpërblim në rritjen e vajzave, kjo nuk do të thëtë asese se djemët nuk e kanë vendin e tyre meritor. Mirë po, përderi sa çështja që njerës të jenë prirë me dasht fëmijet djemë më te për se vajzat, për mërë balansu këtë ndjenjë, që me gjithë mesatarën
e cila siguron mbarvajtjet e jetës, thjesht kanë ardhur nxitje më tepër, domethënë për edukimin dhe rritjen e vajzave se për edukimin e fëmijëve, po ashtu është qëndron edhe punët e dunjaja dhe ahireti, më tepër kanë ardhur argumente që flasin për ahiretin, nxitin për të kështu me radhë, për të treguar se realisht në këtë bëhet balancimi dhe barazpeshimi i gjërave, nga se njeriu e ka të mbjellur dashurinë për këtë dunjo dhe të mirat materiale kësaj dunjoje në zemrat dhe shpirtet e tyre. Mirë po, edhe ka argumente të qarta, konkrete, që mënyrë në mund decidive dhe konkrete flasin se realisht se cilës mja dhonë hakun e vetë që e mëritan dhe mos me hi njëra tjetërës në hak. Njëra për i këtyre vajeteve, edhe pse ka argumente shumëta, është fjallë Allahot Azogjel, وَبِ تَغِفِ مَا أَتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نُصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Dhe kërka prej asaj që të ka dhonë Zoti ahiretin me të marrit. Mos e harro hisën tënde në këtë dunjo. Bë mirë ashtu siç Allahu të ka bërë mirë. Mos bësh rregullim në tokë, nga se Allahu Azza wa Jall nuk i dënë ata që bëjnë fesad dhe çrregullime, pra është ajeti, domethënë në surën Al-Qasas, që fol për një banë Israel, një të hebrej, i cili ka qenë prej popullit të Musës, i cili ka pasur emrin Karun, e që ajetet edhe ky, edhe ajo paraprak, edhe ato që vijnë pas të ajeti, flasin për tregimin e tina, se si ka qenë gjendja e tij, i cili kishte shumë pasuri dhe pasuria rrjedhimisht sjell dhe pushtet, e pasuria me pushtet sjell madje mallsi, e ky ka qenë një prej të tillëve. Mirë po, populli i tij, të cilët ishin të urtë, të mençur, të uzuar, vazhdimisht e këshillonin që të jetë më i përulur, mos të bën zullëm, mos të bën padrejtësi. Mirë po, thjesht ta kërkon me çka ja ka dhënë Zoti ahiretin. Edhe kjo është njëra prej këshillave që populli i tij drejtohet, وَبْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ. Allahu të ka dhënë pasuri, Allahu të ka dhënë të mira materiale, edhe të shumta, nga sa jeti paraprak thot vetëm ata çelësat e depovat e tij, njerëz me vështërsi dhe domethënë njerëz të fortë u dashnin të mbartnin, atë shumë ka pas pasuri. E këta e kohë e kësillonin që këtë pasurin mos të kështë përdorë, mirë po që të e shfrytëzon, që me të synoj dhe të arri për të ndërtoj diçka për vetën e ti dhe ahiretin e ti. Pra thjesht, t'ju ndihmon të varfërve, t'ju ndihmon nevojtarve, t'ju ndihmon skamnorve, t'ju ndihmon jetimave, t'ju ndihmon nevojlive, edhe thjesht me atë pasuri që Allahu Azhjalli ja ka dhonë, me fitu ahiretin. Dhe kjo është që ne për gjithë njerëzve kërkojmë, si që i pasur, si i varfër, mirë, po pas ata që në të pasur, mundësia tyre është me e madhe. Thjesht që të kërkojnë me pasurin e tyre ahiretin, fillimisht duke filluar që me përmirësu një jetin, që pasurin që dhe me shfridzue, ndrejt që një jetin tënë, për që ka po dhe me shfridzue, po dhe me shfridzue që mu afru të Allahu me përgadit vetën për ahiret, atë rjepë në atë që Allahu Azza wa Jall është i kënaqur. Mirë po, fillimisht pastron jetën, ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Sa'd ibn Waqqasit radhiyallahu ta'ala anhu, dije se nuk jap asgjë përmes saj ke qëllim Allahu Azza wa Jall, vetëm se do të shpërblihesh për të. Bile thot edhe në qoftë se një kafshat me të ushqen bashortën tënde apo familjen tënde, edhe për të dhe më thonë dhe të shpërblejesh. Thjesht, këshilla e parë është ke kujdes. Atë që Allah o gjelë të ka dhonë me të synu ahiretin, ki për qëllim atë. Po s'ka thonë të gjithë atë që të ka dhonë, të qka nga e që të ka dhonë. Së është pa tjetër tër pasurin me e flijuë, edhe mos me lonë hise vetës, edhe dhe më thonë nevoja u tua, nga se jetin vazhdim me të rëgën këtë realitetë. Po, diçka nga ajo që të ka dhonë, diçka nga ajo që të ka dhonë, me to shfrytëzo dhe synu
ahiretin. Kjo është e para e dyta, thojnë djetarën në këtë jetë, është se i këfime e atak, atë që të ka dhonë, me të regu se këtë pasuri që e ki, e që është shumë e madhe, tash me kohën tonë, mund është mu përlogaritë nështë me miliona, me miliarda, nuk me ndo më se me ndo, ashtu si që ti e me ndo nëse e ki nga vetja jote, se Allah azhëllë të regonë vazhdim të ajeteve, të ajeteve, ajeteve, i në më utitu anë ilmin indi, këtë pasuritët e kom përshka këtë dijes time. Shumë njerëz që shtojnë dhe ta shkojnë bashkohore, këtë pasurit e dhe mund se kam punua, unë e mi menqër, thjesht ja të ribon, në më thonë, rezultatin dhe suksesin e asaj që Allah Azhjelli e ka dhonë, se ajo është meritore dhe se atë ka fituar me mundin e dijen e tina. Allah Azhjelli për e të regonë këtë këshilë të këtina njerëzve të i thonë se kërka preja asaj që të ka dhonë Zotit, dije se Zotit të ka dhonë. Mos mendoj se jemi meqmi, mos mendoj se jemi forti, mirë po Allahu Azze u Gjellë të ka dhonë. Wala tense nësibe kemë në dunja. Kur po të ftojmë të juje që je i pasër, me dhonë për Allahun, me fitua ahiretin për mes pasurisë tënde, absolutisht mos e mendoj që ne po thojmë të jekë dorë për i kësoj dunjoje, bënu asket, mos su interesa asë qka vesh, asë qka mbath, asë qka han, asë qka pin, asë ko flen, apo largo për martesës, asë mos kësynë dhe mon kryen familjes, asë me pas parses, absolutisht nuk e kërsynojmë këtë, wala ten se nësibe ke minet dënja, mos e harra hisin tonë në këtë dënja. E këtë kuptim në ka cekë Allahu Azhjel edhe në para jetë tjera, pe duos që në kam supe Allahu Azhjel në Kuran është Rabbena atina fit dënja, hasenetën, wafil akhirati hasenetën, wakina adhaben nar. O Allah, në japë të mirën këtë botë edhe në botën tjetër dhe në ruan në ruaj prej zjarët të gjëhenamit. Apo në të hadithin në vërtet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur kanë ardhur tre shok me pyetje për jetën dhe adhurimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk e kanë gjetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i kanë pyetur disa gratë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i kanë treguar se edhe falet, edhe flen, edhe agjeron, edhe prish, është i martuar, edhe han mish, thjesht bën jetë të zakonshme të njerëzve. Edhe sikur e kanë këqyr këtë ibadetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, më kanë thonë, po ai ka qenë pejgamber, Allahu Azzeve ka falë më katët e kaluar dhe tashme, thjesht këj badet për neve që jemi më katar dhe si jemi pejgamber dhe zjedhër të Allahu Azzeve, është pak atë njerë për tyre ka thonë se unë e këmë falë të natin së këmë flejtë, tjetëri ka thonë unë e këmë agjeru të nditën e së këmë prish, tjetëri ka thonë në më thonë që unë nuk martona, në transmetim ka thonë njerë për tyre se unë nuk dhe të hama mishin kur, e kur ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka dëgjuar rastin e këtyre personave, dhe se qka e nëzëtua që kanë thonë, ka thonë se une edhe falem edhe flej, edhe agjeraj edhe ha, edhe martohem, o me në rëgjë bëhen sënëti, felej se minni, dhe ajë cili largohet prej sënëtit tim, nuk është prej meje. Mirë po dhe ka thonë Allahu Azhjel, edhe në jetë tjera kuranor, ku ka thonë, kull men harre me zinat Allahi leti akhregje li ibadihi vë të gjibati minë rizq, kull hije li ledhine amanu, fil hajetit dunja khalisatën i unë belkijame, kush është ai cili i bën haram bukurit që Allahu Azhjel i kanë zirë për njerëzit në këtë tokë, edhe rizkun që jo ka lënë, thua ju këtu jenë për besimtarët këtë dunja, mirë po kanë ndështë ahise, edhe tjetër kush këto të mirën këtë ahet botë, mirë po nesën ditë në gjykimit jenë vetëm për besimtarët dhe në të mira nuk ka hise asë kështë jetër vetëm se besimtarët. Mirë po edhe kjo jetë, edhe hadithi, edhe jetë tjera, e të regojnë atë që pëthëm edhe që e filova ligjratë me të regojnë se realisht ne kërë të kërkojmë prej njeriut që atë pasuri që Zotë ja ka dhonë me qenë falenderus dhe Allahu të zëvëgjel edhe me kërku për mes pasurit tina me fitu gjenetin dhe akheretin, nuk dojnë a me thonë se ti bënë vasket, hjek dorë për i kësë i dojtë dënjaje, mos u mënati ma përzgjalli që i thëjmë ne, se me këqyra s'ka handa, s'ka përna, s'ka vesha dhe kështu më radhë, mirë po jo, feja jo në është mesatare, wale të nëse nësibe kemi në dënja, mos e harra hisen të ndë, dhe me thonë, prej kësaj dënjaje. Kjo është një koment që e kanë dhënë djetarët, ka edhe një koment tjetër që e kanë dhënë djetarët në këtë ajet, wale të nëse nësibe kemi në dënja, mos e harra hisen të ndë në këtë dënja,
Kanë thonë, njeriu edhe han, edhe pin, edhe jeton, i shkojnë dit e kohë kështu më radhë, thjesht në këtë jetë që e ka, mos të harën që pe kësa jetë me e marë një hise, me u përgadit në të nesër për ahiret, qysh në ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shfrytëzoni 5 gjëra para se më ardhë 5 gjëra tjera, shfrytëzoni dhe më thonë rinin tuaj para pleqërisë, shëndetin para smurjes, pasurin para varfrisë dhe hajtë vjetë dhe më thonë kohën e lirë para se më preokupu dhe më angazhuë e mundzin mirë po edhe jetën për avdekje. Pra, komenti dytë i kësaj pjeset a jetët për djetarët e tefsirit është se realisht për i kësaj dunjoje që Allah o gjithet të ka dhonë zgjedh dhe ma thonë qoftë pasuri, qoftë ko, qoftë angazhim që për mesajna dhe ma thonë me fitue ahiretin dhe me punu për ahiret. E vazhdan a jeti koranur të thonë u ahsin kema ahsan Allahu i lejku. Bo mirë ashtu si që Allahu Azhvel ka bo mirë ndaj teje. Kjo është dhe më thonë forma me e plot që njeri mundet me nëzit dikon se me bo mirë. Se mund është me thonë bo mirë, ose largaj për keqe, po gjithmonë njeri ju duhet mu mundu me nxjetë argumente, bince, me i tregu urtësin, se pse është mirë me bo këtë punë, apo pse është keqë me bo këtë punë. Në rrasit konkret, kur Allahu Azhvel po i thëtë këti personi, në më onë këtë këshilë që ka dhëmë popële dhe për e cekë Allahu në Koran, se bë mirë, qështë ka bo Zotit ty mirë? Para me ndonë djenjen të qështë e ketë që kur Allah Azhvel të ka dhëmë këtë të mira, që edhe ti nuk e din edhe mi lypë, ato të mira nështë asë mi lypë s'kështë e ditë. Si që të tregon një hoqë, të kam qëndruat njëherë me disa njerës shumë të pasër, do shtë edhe miliardera, edhe ju kom pytë, qofë se ju këshum këthy në kohë, edhe ju këshum pytë para 20-30 vjetë, a këshit ditë mja lypë Zotit këto të mire që i keni sëdë? E thëtë gjithë i në konë, në mund unanim se edhe vetë me i kanë lypë këto të mire që Zotit, dhe më thonë, na i ka dhonë edhe vetë me i këndosh me i lypë së këshum ditë asë me lypë, se lemo me i mujtë me realizue edhe me i fitu. Mirë po, bë mirë, ashtu si që të ka bë mirë Allahu Azhë Gjellë. A ke po njëri ju me njëri, kur dhe më thonë, e dikush i bënë mirë, thëtë këtheja me të mirë, se të ka bo mirë. E Allah o gjelë, e mirë është se thjeshtë, na jem kryu për ti, na funizënaj. Ajna ka që këtë mendje, na ka që këtë fuqi, ajna ka dhe për këtë vullnet, thjeshtë dhe gjë është për ti dhe i te i këthejet. Pra, mirësia tina është e pafunshme dhe pa kufishme. Bë mirë, ashtu si që Allah o gjelë, dhe më thonë të ka bo mirë. E këto thonë djetarë, bë mirë në gjdo sferë të mundshme. Bë mirë në karshim me Allahun Azhvel, bëhu njeri devot shumë, falendruz dhe ti, adhuro Allahun Azhvel me adhurim të përpikt, për krisht që shka arën hadithën e pejgamberi s.a.s. En ta bod Allah ke en në këtëra, fe illem të kun të rahu, fe inna unë i Irak, që Allahun Azhvel me adhuru si kur ti e shë ata, dhe pse ti nuk e shë ata i të shë ty, mirë po jo me koni mirë, vetëm me Allahun Azhvel, po me koni mirë edhe me njerëzit, edhe me krijesat e tjera, edhe me kafshët, e sidomos të njerëzit me ditë se cilin prioritetin cilin e ka, duke filluar ka prindrit, familja ngushtë, farefisi, kujshia, kështu me radhë. E vazhdan, dhe më thonë këshilën, duke thonë, wala tebghi fil ardil fesad, edhe mos bë fesad në tokë. Thojnë djetarët, veç munal, me i kuptu që të dy pjesë të jajetet, bë mirë që shtë ka bëhë Allahu mirë, dhe mos bë që regullime në tokë, këshë me mujtë me kuptu më madhështinë e Allahu të Azhvel dhe Koranit, që është fjale e Zotit. Se Allahu për mes të në dy pjesë të jajetet, për e trajtën një smundje që e ka njerës të pasur. Ajo është se Allahu Azhvel ju ka dhonë pasuri, ndë njëherë dhe se menagjojnë mirë, ndë njëherë dhe bojnë mëkate. Mirë po një farforme e gjenë vetën në ngushlim, hajtë se po bojë edhe mirë. Allahu Azhvel që kur do me thonë, bo mirë që shka Zotit bojët mirë ty, ama mos me ndotash që kje t'jep drejt ty me bo mëkate. Me thonë, hajtë se vëlla më po bojë mirë, po edhe kecë, aftën se, aftën se anë, jo, njëri jo është mëkatar, ne adim se në të shumëri, ja kështot,
ama për njeriut fillimisht do të mu të kërkuat me konë shumë përmbajton, më mundu me kry obligimet maksimum, ju largu haron maksimum, e në qofë se pas kësoj përpjeke dështën, atër ne e thojmë pëndohu se mirë atë ashtu në të kezë në kështë më radhë. Mirë po fillimisht me ngoshluti vetën me thonë se jo, dhe më thonë, s'ka gollit që i bëjnë dhe gjenohë, se unë edhe dhe bëjë mirë. Jo, jo. Allahu Azzir po thotë bë mirë edhe mës bë keqë. Që kjo kërkohet për besimtarët, si do mës të këtë cëtë kam pasurije, mës të gjenë vetët gushtim, dhe më thonë arsëtim vetës, me thonë se ajtë se s'ka derë për më kodët që i bëjë se jem duke bë mirë. Nga se Allahu Azzir, wala të bëgjë fesadë fil ardhë, dhe mës shkon menja me bë, thotë keqë në tokë. Në njetë, veç me njetën me të shku, veç menja me të shku, mos shkon se është haram. Hiç pa ja nisë me punu e diçka që ka është ndaluar apo haram me sene. Thjesht, mendja mos shkon, dhe me thonë, që me bo keqë në tokë, me bo keqë njerëzve, e mi shqetsu, mi bo zullëm, e kështu më radhë, nga se, inna Allahe la yuhibbul mufsidin, Allahu Azzawajal nuk i dënë ata të cëtë janë, dhe më thonë fesagji, ata të cëtë bojnë mëkate, ata të bojnë shkatrime, ata të cëtë bojnë zëllëm në tokë për kundrazi, këta njerëz jenë të përbuzër, jenë të nënçmuar, jenë të larguar prej mëshkire së Allah, të zëgjel, dhe thjesht në qovë se përfondojnë në kështot papendim, Allahu Azzawajal edhin që është një tyre. Për me përfondu, dhe më thonë këtë ajetë, veç kisha me cek edhe dy mësime, ndoshta që është mirë me i pas, dhe me thonë njeri ju në konsiderat. E para është se njeri ju kur dënë me thirë dikën në fe, në qopë se është për njëzve të pasur, edhe që Allah zëli ka dhonë pasuri, mos shka pa tjetër me i thonë veç duhet me dhonë, duhet me falë, duhet me kështu, e kështu në më radhë, edhe thjeshtë mës mi lonë derë që thjeshtë mës me pasa i hise, më knaqë me pasërin e vetë. Nga se për nefësin kjo është eronë. Është tirë me e pranu dikush që fëse i ka gjithë ato të mira, me thonë jek dorë për i tyne. Edhe së është e kërkume me jek dorë për i tyre, që fëse thjesht njëri ju me rëhise për isoj dënjojnë atë që është e lejuar, që nuk është haram, së prish punë me pas shtëpit mirë, së prish punë me pas vetur të mirë, së prish punë me pas robat mira, me ushqyt mirë, thjesht natërisht që fëse gjithaj ke fitu me halal dhe i han halal, natërisht edhe duke qenë në konsiderat që mësme pas me një malësi, mësme pas në burje, mësme konë në më thonë kryne që kështu më radhë. Pra thjesht që fëse njerës i fëtën të Allahu Azzawajal, që me konti me i pranum të Allahu Azzawajal, përdore njëtën metodologi që shë kam përdore këta njerëz me karunin që Allahu Azzawajal ka regjistru këtë këshilë në Kur'an. Kërkot të peja saj që të ka thonë Allahu Azzawajal akheretin, mirë po edhe mëse harra, dhe më thonë hisën tonë për kësoj dunjoje, nga se nuk është edhe nuk kërkot fetarisht që njeri ju më bo asket dhe mësme më pas kur far hisë edhe mësë më knoqë kur gjë për kësaj dunjoja, se që thash për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe është martu, edhe ka pas të mi, edhe ka hungër që ka pas, atër është me pas mirë, ka hungër mirë, mos me pas, në më unë ka hungër që aje që është e afruar me kush që me qenë halal, ti është është vesht aje që ka pas mundësi, mirë po edhe me pas mundësi dhe që ka më të mirë, më shtetë se ka pas dertë, nga se realisht nuk është kjo qëllimi i fesë tonë. Edhe dyta, që është mirë me pas konsideratë që edhe kjo jetë në e cekë, është se gjithmonë është një mjetë edhe është një qëllim. Qëllimi për besimtarin, natyrisht është ahireti, nga se çdo gjë që është e përkohshme, shumë shpejt shkon dhe përfundon, edhe thjesht njeriu kthehet në aty ku e ka destinacionin përfundimtar. Për njeriu është jeta për të i vdekjes, dhe më thonë bota amshushme, ahireti, ringjallja, llogari dhënja, gjeneti, gjehnemi, kështu më radhë. Mirë po këtë dunjo ka mjetë që përmesojnë a fitonë ahiretin. E njeri ju nuk duhet veç me nga tru gjerat. Mos me e bo qëllim këtë dunjo, me u dhonë pa funcish pasoj, mos me e këqyrë se si e fitonë dhe si e hargjën, nga se thjeshtë, si që dëgjojmë nështë të andë njëherë, me thonë se kur desë mu hodhim ku dush, nga se realisht
vetëm kjo botë është edhe apo unë jetoj vetëm për këtë botë, sene kjo është e nënçmuar, kjo është e përbuzur, që thjesht mos me ditë se cilë është qëllimi dhe mjeti, pra ahireti është qëllimi, kjo dunjo është mjeti, njeriu nuk jek dorë për kësaj dunjoje dhe për hisës sajna, mirë po e shfrytëzon duke fituar me halal, duke shpenzuar me halal dhe duke mos u dhon palimet pasojna, mirë po për mesojna duke fituar ahiretin dhe botën e mëshushme që nesër me dalë faqe bardhë dhe shpëtuar të Allahu Azzel, elusim Allahu Azzel që të në bëndë dhe njëve prej tyre, që e dim se dunjaja është mjetë, ahiretë është qëllim, nuk e harrojmë isën kësë tonë për kësoj dunjaje, mirë pa të shfrytëzojmë që të arrim knatësinë Allahu Azzel që të shpërblimin e tina, wa akhiru davana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallam ala nabijina Muhammed.